Po, Albin Kurdi, ma e qësa e kam përsjeve i e ti, asë njerë nuk është thirë në emët meritave të luftës, apo të, të që kësë gjithë mokë nga ndryshu, ka ndërtu koncepte të ndryshma. Ata që janë thirë në emën të meritave të luftës, ata kanë dëshmu që më spoku i kanë përfacu interesat të luftetorve. Me vetë faktin që njëste sa so vite tash mas luftës, njëste tri vita, po mas luftës po flasin për krikesat minimale, nuk po flasin për diska... Nuk po flasin Gjakov jam bodje, no. kështu që njështë të vite mund më dhe me thonë, me vetë faktin që shumë disa që në e në thirë remën të luftës e s'kam punu kur, kur gjo asë një profesion e sëtë janë milionera, kam pasuri pralore, e ka pëllot rastet veteranve e dëvërtit, ushtarve që për fatë keqë kam përfunduar dhe me vetë vrasje. kjo flet që më spaku kam bërkë për këtë kategori, tash edhe kur flasim për këtë pagë minimalje, 170 euro, a duhet rritët ajo se duhet diskutuar, po kjo do duhet kështë ndodhur që mëti, bashk me paga minimale dhe për punojësit e tjerë, se mas 12-12 viteve është rritë paga minimale, dhe unë me të vërtet ndina te përkeq për ata luftetartë cilët kanë qenë nga me edhonë matë shajten për këtë vend, dhe sot flasim për kërkesa ka që minimale, kur nga pushtetet e kaluare janë manipuluar në vazhdimësi, ndërsa sot prapë për e theksoj, disa ish komandant të mështelur në petkim politikë, sot kanë pasuri pralore. Jo, lardeshta me shtu, e keqa unë jom një keqë si qytetari këti vendi, kur Ministri Finansave thot që ish po ankon veteranat sa so bon shteti për ata, i e për 80 milion euro, ta për veteranat. I dha 150 milion për me vlerëm, për një papërgjësitin e asë një fjallës dhullë me thonë. Kur po thëmë, ko është qasje folklorike dhe qasje financiore, si, no. kjo është ka doja dilja. Pytja është, a mundet mu të i kalu? Po, po shumë letë. Vesh 30, 30, 30, 30 milion euro i ndonë për këtë kategori cilët e mëritojnë këtë kotë inflacionit kërë është 12.5%. Ma i lartë të në rajonë... Sa të më ndodhë lartë? po? Jemi nuk është asë me ndodhë, sepse ligja përcaktonë, edhe mësë me nëzitë, po të ju mundu për mjë ikë problemeve, që e në ngulfat mm -hmm. qeveria, edhe rëzë dialogut, edhe rëzë punve. Hajtë vetëm një vendimu për në avyjnë i kësaj qeverie që të një vitë gjysht që e ka marë në raport një diqkat mirë për këtë vandë. Edhe flasin, flasin për komandantet edhe që ka kanë fitua ta. Jenë njerëzit që 20 vjetë punojnë. Sa so krejtë komandantat, ka ko, në Kosovë një djali u të bashit për të ndera fitum fitumë pare një djali një të bashi. Kush është taj? Po e marrë shemull, që e dim shumë, po s'pëdu me folin e mëna. Vete me punë edhe me në tendera, që ka fitu në Kosovë, onë nuk ka foli, onë ka foli shqip. Edhe ka pasuni sa kretë komandant dhe ushtarët e ushtërisë lirimtarë të Kosovës. Një. Kush është taj? Edhe sëtë këta deputet, që flasin a përmeshtin pagën minimalis, që shqim kone dhe unë e tri mandate, 1.700 euro rogën, dhe të hermat madhës e të veteranit, dhe të thëtë dalin e flasin as lirë